Fakulteti i Shkencave të Rehabilitimit, pjesë e Universitetit të Sporteve të Tiranës, është një nga fakultetet më të rinë në hapësirën e studimeve universitare në vendin tonë. Ky fakultet e ka filluar rrugtimin e tij në vitin 2019, duke i dhënë fokus parësor një fushë mjekësore aq të rëndësishme dhe me interes gjithmonë në rritje, siç është ajo e rehabilitimit. Klejda Tani, pedagoge dhe fizioterapiste, tregon rreth rrugtimit të këtij fakulteti prej 2 vitesh. Atëherë Klejda, le të flasim pak për historikun e këtij fakulteti dhe mbi gjitha qëllimet dhe objektivat që ka pasur në nisjet të tij. Fakulteti i Shkencave të Rehabilitimit është fakulteti i ri brenda Universitetit të Sporteve të Tiranës, i cili ka 2 vite që është krijuar dhe në qershor korrik të 2023-shit neve do diplomojmë brezin e ri të fizioterapistëve dhe në fushën e rehabilitimit. Fakulteti si koncept dhe risi ka faktin që është vetëm i fokusuar tek fizioterapia dhe rehabilitimi dhe gjithë stafi akademik i fakultetit është staf mjekësor që përbëhet nga mjek dhe fizioterapist. Dhe fizioterapistët pedagogët tan janë të gjithë pothuajse kualifikuar në vendet të bashkimit evropian me mbi 10 vite eksperiencë në mësimdhënie dhe neve mundojmë të japim mirësinë më të madhe nga ato që kemi mësuar në vendet evropiane në fakultetin tonë. Dhe sa e nevojshme ishte për të pasur një fakultet të tillë në vendin tonë? Në të vërtetë, në gjitha vendet e bashkimit evropian fizioterapia ka lindur në Universitetin e Sporteve pothuajse dhe ka qenë shumë e rëndësishme që fakulteti i Shkencave të Rehabilitimit dhe dega e fizioterapistë të krijohet dhe të jetë pjesë e Universitetit të Sporteve, duke ditur që të gjithë sportistët kanë dëmtime muskuloskeletare, neurologjike dhe kanë nevojë për rehabilitim afatgjatë, gjatkohës që janë në sport dhe post aktivitetit të tyre fizik që kanë. Kështu që ka qenë një nevojë shumë e madhe. Gjithashtu tregu shqiptar ka nevojë për fizioterapi sepse numri momental i fizioterapistëve të licencuar është pothuajse 2000, nuk i ka arritur. Duke ditur që neve kemi pothuajse 3 milion banor dhe sipas direktivave të Bashkimit Evropian neve duhet të kemi një numër më të madh fizioterapistët që të aplikojnë fizioterapinë dhe rehabilitimin tek personat si sportist, si jo sportist. Nëse flasim pak për mënyrën se si është ndërtuar ky fakultet. Fakulteti ka qenë në fillim është krijuar nga një grup mjekësh, më tepër dhe fizioterapistët dhe kurrikula është e njësuar nga Ministria e Arsimit, është brenda legjislacionit të Ministrisë së Arsimit me të gjitha parametrat që nevojiten sipas ligjit tonë të arsimit të lartë. Dhe gjithashtu, duke ditur që kemi staf që është i trajnuar jashtë shtetit dhe studiuar jashtë shtetit, janë munduar që të gjithë të sjellin kurrikula dhe silabuse sa më bashkohore që të jenë studentët që do dalin të mund të punojnë lehtësisht në Shqipëri, po dhe në vendet e BE-s dhe jashtë BE-s. Këtë vit do të kemi edhe studentët e parë të diplomuar. Çfarë ndodh me ta? Si do të gjenden ata në tregun e punës? Studentët që diplomohen do licencohen si fizioterapist brenda ligjit dhe rregulloris të profesionit të lirë të Shqipërisë dhe do mund të punojnë në qendra spitalore si fizioterapist, në klinika private, mund të hapin klinikat e tyre private pasi të marrin procesin e licencën si fizioterapist dhe normalisht mund të ekuivalentojnë diplomën të shkojnë jashtë shtetit, mund të punojnë dhe në qendra fitnessi që janë të nevojshme dhe gjithashtu mund të punojnë dhe në ekipe sportive. Dhe risia tjetër që neve kemi si fakultet është që vitin tjetër do hapim masterin profesional në rehabilitimin dhe fizioterapinë në sport, që është i pari në vend në këtë moment. Duke qenë që jemi universiteti i sporteve, kemi nevojë dhe është vërejtur që është nevojshme që fizioterapistët që punojnë në ekipet sportive ose dhe në qendra fitnessi të jenë më të trajnuar në pjesën e sportit, se sa momentalisht nuk ekziston si master profesional. Kjo është derisia dhe vazhdimësia e këtyre që do diplomohen për këtë vit. Në këto 2 vite, sa interes ka pasur edhe nga maturantët për ta zgjedhur dhe për të qenë pjesë e fakultetit tuaj? Ka pasur shumë interes sepse neve të gjitha kuotat janë të plotësuara dhe pothuajse neve kemi 90 deri në 100 kuota në vit. Dhe i kemi të plotësuar, kështu që interesi është i madh dhe shpresojmë që të jetë më i madh në vitet në vazhdim. Jonida Adriza, e fizioterapiste dhe pedagoge në këtë fakultet, tregon rreth praktikave me aparaturat e elektroterapisë, të cilat janë edhe risi të këtij fakulteti.
Studentët tanë zhvillojnë praktikat e tyre në qendrat spitalore universitare, si dhe në klinikat private, dhe vlen për të theksuar që ato kanë mundësinë që pjesën e aparaturave të elektroterapive t'i shikojnë së pari gjatë programit të tyre të bachelorit dhe më pas të jenë të familiarizuara në momentin që shkojnë pikërisht pranë praktikave spitalore apo pranë ambienteve klinike. Pra, duhet të theksojmë që fizioterapia është një degë mjekësisë e cila bën ndërthurje në pjesës praktike dhe pjesës teorike. Dhe nëpërmjet këtyre aparaturave që janë një pjesë plotësuese e planit rehabilitues, pra e plotësojnë rehabilitimin e patologjive të ndryshme, qoftë muskuloskeletale apo qoftë neurologjike. Jonita, jemi zhvendosur në një tjetër kënd tashmë të klasës së praktikave, por të flasim pak edhe për rëndësinë e këtyre aparaturave. Atëre modalitetet e terapisë fizikale luajnë një rol shumë të rëndësishëm në rehabilitimin e pacientëve. Në tre dimensione, themi neve, në uljen e dhimbjes, kanë efekt miostimulues, pra në nivel të muskulaturës, si dhe përshpëtues të medikamenteve. Ne këtu kemi një sër elektroterapish, të cilët mund ta nisim nga tekraterapia, pra janë aparaturat më të fundit bashkohorë, të cilët kanë një efikasitet shumë të lartë në procesin e rehabilitimit të pacientëve, për të kaluar në lazer terapi me efekt biostimulues, regjenerues, antiinflamator, shockwave, ultrasoundi, magnetoterapia, e cila ndihmon në konsolidimin kockor, magnetoterapia, pra nxit regjenerimin kockor për të kaluar tek presoterapia, terapi kundër edemës në pacientë të ndryshëm. Dhe të gjithë këto elektroterapi, studentët kanë mundësinë që t'i aplikojnë tek njëri tjetër për të parë efektin që ato kanë dhe që t'jenë më të abdituar në momentin që shikojnë pranë praktikave të spitalore dhe pranë ambienteve të praktikave klinike. Studentët e Fakultetit të Rehabilitimit kanë mundësi tashmë që të gjitha leksionet e marra t'i vendosin në praktik. Pedagogja Ana Sulej shpjegon për studentët mënyrën se si ato funksionojnë. Pasi studentët ndjekin leksionet në auditorët e tyre, vjen më pas ora praktikës ku ata demonstrojnë dhe mësojnë së mënyrën se si aplikohet një aparatur, kur duhet të aplikohet, çfarë protokolli është më mirë të zgjidhet për pacientët caktuar dhe mënyra se si zbatohet praktikisht. Për momentin jemi duke përdorur aparaturën e tekarit, shumë inovatore, një ndër pajisjet më të reja në tregun e fizioterapisë dhe që ndikon në të gjitha patologjitë në rehabilitimin e tyre. Shërben si pjesë e protokollit, qoftë tek dëmtimet sportive, por edhe tek pacientë të fushave të tjera. Kemi dy studentët tona të vitit të dytë dhe jemi duke demonstruar mënyrën e aplikimit të përdorimit të kësaj pajisje. Fillimisht, pasi ne kemi ndezur aparaturën, do zgjedhim një protokoll për një patologji që në rastin tonë kemi zgjedhur artikulacionin e bryllit. Okej, vajza, do ndjekësh hapin që do zgjedhim protokollet, shtype. Protocols. Ok. Dhe do marim rastin e zgjedhjes së epikondilitit. Supozojmë që kemi një sportist, një tenist ose golfist, i cili artikulacioni më të dëmtuar është artikulacioni i bryllit. Do zgjedhim artikulacionin e bryllit dhe patologjinë e epikondilitit. Dhe në këtë mënyrë, vetë aparatura programohet për të na treguar me cilën rrym do punojmë, kapacitive apo rezistive. Do zgjedhim një kokë më të vogël, duke qenë se artikulacioni ku punojmë nuk është me sipërfaqe më të ngushtë. Në këtë mënyrë, do aplikosh me lëvizje rrethore, të puthitur në lëkur. Okay? Është rëndësishme që studentët të mësojnë gjithashtu se çfarë protokolli të saktë ndjekin për pacientët e tyre. Në momentin pasi ne kemi ndezur, do zgjedhim protokollet dhe këtu na dalin disa patologji në lidhje me të gjitha artikulacionet e trupit. Në rastin ton do zgjedhim epikondilitin, duke qenë se po punojmë për artikulacionin e bryllit dhe supozojmë që kemi një sportist që merr luan tenis ose golf, që është një ndër sportet që mund të prek artikulacionin e bryllit. E zgjedhim. Dhe po të shikojmë, na jep të dhënat e rrymës të cilës do përdorim, kapacitive ose rezistive.
përveç përdorimit të modaliteteve, pajisjeve të ndryshme që gjenden në kabinetin tonë, ne gjithashtu ju mësojmë studentëve se si të realizojnë terapi të ndryshme ushtrimore, kur pacienti tyre ka probleme ose artikulare për të rritur sa më shumë lëvizshmërinë në fazat të ndryshme të patologjisë. Ne fillimisht ua tregojmë atyre në mënyrë praktike dhe më pas ua mësojmë se si ato ta performojnë fizikisht. Në moment ne jemi duke kryer një mobilizim të artikulacionit të kokës femoralit në drejtime të ndryshme. Dhe më pas i tregojmë studentit se si duhet ta performojë atë në mënyrë të saktë. Okej. Dorën poshtë. Këtu. Ndohemi, mos e bloko artikulacionin e gjurit. Në mënyrë të ngaldar dhe rrethore, fillimisht në drejtim orar dhe më pas në drejtim antiorar. Okej, okay, jemi mirë? Gjithkohon, flasim me pacientin e pyesim se si ndihet, dhe në drejtim tjetër. Gjithashtu, për të parë se si është lëvizshmëria tek pacienti, ne ju mësojmë studentëve gjithashtu përdorimin e goniometrit, një mjet që shërben për të matur amplitudën artikulare, për të parë nëse lëvizshmëria është e kufizuar apo jo. Që në momentin se në rast se ne kryejmë terapinë në mënyrë efikase, matjet në fund duhet na tregojnë që kemi arritur në rritjen e amplitudës artikulare të artikulacionit. Në këtë mënyrë ne ju tregojmë studentëve se si të përdorin aparaturat dhe jo vetëm, por gjithashtu se si të përgatiten për pjesën e terapisë ushtrimore, në mënyrë që kur ata të mbarojnë bachelorin të jenë të përgatitur dhe të përmbushur në të gjitha fushat për të dhe gati tashmë për të rehabilituar në mënyrë të saktë dhe precize një pacient.